And onto the mat here, Gjakova against. Vetëm 15 sekonda zgjati gara e Akil Gjakovës në Baku. And the 19-year-old Gjakova. Now it's a bit of a guess here, but Ai humbi me Ippon 100-0 në luftën e tij të parë në judo. Në këtë mënyrë mposhti malazezin Nikola Gusic, që arriti deri në gjysmëfinale. Akil Gjakova ishte edhe garuesi I fundit nga 18 sportist kosovar sa ishin që u paraqitën në lojërat e para evropiane Baku 2015. E vetëm motra e tij, Nora Gjakova, arriti që të fitojë medalje, xhudistja perspektive, kapi të bronzën, duke marrë vendin e tretë për kategorinë minus 57 kg. Në kryeqytetin e Azerbajxhanit, afër medaljes ishte edhe Alvin Karaqi, që pësoi humbje në gjysmëfinale nga kampioni Emanuell I shtetit Nikoqir. Njëjtë ngjau edhe me boksierin Prizrenas Armend Xhoxhaj, që në çerkfinale u mposh 2-1 në raunde nga ukrainasi Aleksandr Kizhnjak. E shumica nga pjesëmarrësit tjerë kosovar nga 9 federata u renditën në vendet e fundit në listë aty ku garuan. Sa I përket medaljeve, 2 ditë para përfundimit të lojrave të Bakus, Rusia ka fituar në total 130 medalje. E dyta është Nikoqiri Azerbajxhani me 48, kurse 10 më pak ka Britania e Madhe. Listën e përmbyll Finlanda, Kosova dhe Mali I Zi, që kanë fituar vetëm nga 1 medalje.